Jemi rikthyer në studio me mua është bashkuar pedagogu Endri Shabani, pjesë e Nismë Studio. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi zoti Shabani, shumë aktiv keni qenë në përditshmëri, por sidomos në një situatë të tillë pas tërmetit të 26 nëntorit. Në kënd vështrimin tuaj, si po menaxhohet situata deri tani? Po, për mendimin tim, situata menaxhohet shumë keq në nivelin e përditshmërive që un kam për shtetin. Dhe e shoh që flitet vazhdimisht për përgjegjësinë që ka shteti në lidhje me ndërtesat, pra me lehtë që të diskutojmë pak më vonë, po shumë pak flitet për përgjegjësinë që ka shteti për emergjencat civile. Pra un kam qenë aty në një orë mbas se kishte ndërmetin, dhe un kam parë një shtet pa organizuar, pa përgatitur për një rast urgjence. Siç besoj keni parë edhe nga raportimet e mëvonshme, edhe nga mediat, dhe nga vetë antarët e ndihmës shpejt që kanë shkuar atje për të ndihmuar, njerëzit kanë qenë gjallë për një kohë gjatë. Pa. Dhe pastaj kanë vdekur. Dhe unë besoj që dikush duhet mbajë përgjegjësi për këtë. Pra, dikush duhet mbajë përgjegjësi pse ata njerëz nuk u shpëtuan në kohë. Dikush duhet mbajë përgjegjësi pse ne nuk kishim përgatitur për një situatë të tillë. Duke pas parasysh që 2 muaj më parë tërmeti dha një alarm. Pra, e lezëm që 30 vjetë të nuk është bërë asgjë, sepse nuk është bërë asgjë. Duhet ishë marrë matë. Tërmeti i 21 shtatorit duhet ishte një moment reflektim për të rore, a kemi në një, kemi marrë një masë për të përgatitur për këtë? Kemi bërë një ligj të ri për emergjencat civile, kanë thënë profesorët e qeverisë, por që është ende në fazë implementimi. Tashin, në qoftë se ti e bën mbasë njerëzit kanë vdekur, kjo s'është më as emergjencë, as marrje masash. Por unë besoj që ky është një moment për të kuptuar se çfarë shteti kemi ndërtuar në 30 vjet. Domthonë, mbas 30 vjetësh ne kemi një shtet ku punësimet administrative bëhen për të bërë nder këtij apo për të marrë vota atje, ku buxheti i shtetit, siç shikohet, është bosh, sepse buxheti për emergjenca civile është rrudhur dhe tani qeveria i kërkon me dhunë, me hireve pa hir bizneseve, administratës, njerëzve që ta ndihmojnë ekonomikisht, sepse s'ka hequr asnjë lek mjan, ndërkohë që gjithë paratë i ka çuar për koncesione, pra jemi në një moment ku kuptojmë që këtu na ruajt Zoti. Pra nëse të bjen një situatë emergjente si kjo, ti e kupton se ndodh kujt je. Ne kishim ndërmetin dhe kemi këto pasoja, por nuk përjashtohet se jemi para dimrit dhe përmbytjet janë të zakonshme në Shqipëri. Përmbytjet, po zjarret, po një lloj tragjedishi mund të ndodhin një populli apo një individin në shoqëri. Ne prandaj ndërtojmë institucione. Pra, unë dyshoj që shoqërit primitive kanë qenë kaq të pa organizuara për të administruar kriza të tilla. Të pa organizuara totalisht, totalisht. Do të thënë, unë kam parë atje një shtet policor. Pra, në rënojat e një nga pallatet që kishin në Durrës, kishte vetëm polic. Me pistolet në xhep po pa. Të cilët me një dëshirë të jashtëzakonshme heronj, gërmonin me duar për të ndihmuar, po ata nuk ishin të përgatitur për atë punë. Nuk kishin helmeta, nuk kishin mjete, dilin, thrisnin. Zëdhënë si policist dilte dhe thriste, thoshte, a ka në njëri matrapik, a ka në njëri një nga këto mbajtësit, shkonin pysnë për gomisteri, pra një rrumpall totale. Ndërkohë aty ishin njerëz, ishin ente gjallë, si që konfirmohet nga ata, kërkonin ndihmë, dhe pasaj vdiqen. Pra, ata njerëz në një shtet më të organizuar, ajsa Kosova drejqe e morë, nuk po them të organizuar si Zvicra, nuk po kërkojmë të organizuar si Suedia, po sa Kosova. Pra, ti shikoje dita me natën reagimin e trupave kosovare me që organizimin e trupave shqiptare. Të një pëse është bërë kjo, se nuk është bërë brenda natës, është bërë në 30 vjetë, në 30 vjetë mënyra si është ndërtuar shteti. Këtu është parë si një plaçk për të grabitur. Dhe unë dyshoj që Rama, qeveria, ka për të reflektuar për këtë gjë. Pse? Se këta mendojnë gjithmonë që e kanë vizion e tyre, e kanë tunel brenda mandatit vetë. Dhe i thotë, unë 10-4 vjetë që qëndrojmë pushtet, e rënoj administratën mjafton që unë qëndrojmë pushtet, kur vi kriza ka vërtetuar më vonë, iu kaloi tërmeti tani, thotë ai. Dhe në këtë mënyrë është punuar 30 vjetë këtu nuk jetohet më. Kur përgjësia është 30 vjeçare, mendon se do të ndryshkohet dikush sot për këtë gjë? Po tash po ta shohësh, unë jam jam surprizuar nga pritshmëritë e mia për opozitën, po ti e shikon ku është opozita sot. Sot opozita duhet të kishte bërë, ka kaluar gati 10 ditë nga tragjedia, sot opozita duhet të ishte me një analizë të plot të përgjegjësive ligjore të qeverisë. Nuk e shoh kurkund. Do të thënë, del aty si Dalai Lama, kupton dhe flet dhe predikon,
Ndërkohë që Luzim Basha sot do të kishte një bilanc të përgjegjësive se çfarë ka, çfarë nuk ka bërë dhe çfarë ka bërë keq qeveria. Nuk e ka bërë këtë. Pse nuk ka bërë këtë, unë nuk e di. Por nuk është një çudi që t'jen bashkë në përgjegjësi. Se po të shohësh se Luzim Basha ka qenë kryetar bashkie. Ato zonat e plazhit PD-ja i ka pas në ndretim. Pra, këta janë në fund ditës janë në një tavë. Në një tavë përgjegjësi, sigurisht pjesa më e madhe ka Rama, edhe për shkak se Tirana dhe Durrës ka me dekada që e drejton Rama, edhe për shkak sepse Rama ka dy mandate kryeministër, por ndoshta po të hysh dhe ta analizosh në thellësi, këtu janë të gjithë bashkë përgjegjës. Dhe nga kjo pikpamje, vjen një farë momenti dhe ti thua, ç'a bëjnë këta, se ku jetojnë këta? Kjo tragjedi nuk i bjen këtyre. Rama jeton në një bunker, Basha jeton në një nga këto komplekset që sipas atij është kompleksi oligarkëve. Pra, këta jetojnë në vila që si tund, as topi, as tërmeti, ndërkohë, kjo fatkeqësi na bjen ne që jemi njerëz. Pra, populli paguan kostot e qeverisës këtyre, këta ndërkohë janë rehat. Prokuroria. Tashi, unë shpresoj që prokuroria do bëj punën e vet. Sepse ne kemi bërë her pas here gjatë këtyre ditëve edhe krasime, kemi thënë Turqia, për shembull Erdogan kemi thënë ka arrestuar më shumë se sa 200 persona pas... Po të gjithë, Turqi, Itali, Greqi, ku do që kanë vdekur njerëz nga tërmeti, ka të arrestuar, ose nuk të vret tërmeti, ty të vrasin godinat, po godinat të vrasin sepse nuk i ka... Respektuar kushte teknike. Nuk i respektuar kushte teknike. Dhe se shof shumë, se do dhe tani, për ta hequr përgjegjësi nga vetja, e kanë vënë fajin populli. Dhe thonë që, i thoshte Rama atyre, unë s'ta kam fajin ty, i thoshte që është ndërtuar kjo, se burri joti ka vënë stullat. Tani unë shtrej një pyetje. Pse ekziston koncepti i lejes së ndërtimit? Si koncept? Është aty që pasuroj kryetarin e bashkisë, që ai vi është i fortë i zonës dhe thotë, po s'm dhe para mua ti s'ndërton, apo është aty që ai të garantoj që ky ndërtim nuk ka rrezikshmëri të vrasë ata që janë brenda ose komshit krah. Se ky është problemi. Pra, ke një pallat për shkakun këtu në Tiranë që është rritur brenda natës, pra thonë që janë shtuar katet për te lejes etj etj, është dëmtuar, banorët kanë frikë të hynë, po ndërkohë ai në rrezën e vet ka gjithë të shtëpi përdhëse që janë banorët autokton. Çfarë kanë ata? Po sigurt anohet ai edhe të bie mbi rrezën. Çfarë kanë ata banorët aty? Fajtyrë është që qeveria ka lejuar këto, se bashkia ka lejuar këto. Pra, ne prandaj kemi ndërtuar institucionet, ta prandaj ekzistojnë konceptet e lejes, konceptet e inspektimit, për të garantuar që kjo gjë nuk ndodh. Dhe kur kjo ndodh, fajin e pas kanë prapë qytetarët. Janë prishur disa shkolla në Tiranë. Po. Ke raportime të vazhdueshme nga media, ke video që kanë dalë. Nëse do mund të jap edhe raportimin e fundit që pranon vetë qeveria për sa i përket situatës nga tërmetet edhe shkollat në Tiranë. 15 në Durrës, 2 në Lezhë, 9 shkolla me dëme të rënda në Tiranë. Tani, ç'do të thotë ajo? Do thotë që tërmeti ra në orën 4 dhe i dytë ishte në orën 7. Sigurt kishte rënë tërmeti 1 orë më vonë, larg qoftë. 2 orë më vonë, larg qoftë. Aty do këshim vdekur fëmi. Në mos do këshim vdekur, do ishin nënduar fort fëmi. Shkollat restauruar, ne paguim një taks ekstra për shkollat. Tani kush e ka fajin? Ka fajin nxënësi që shkojnë në shkollë, e kanë fajin prindërit që çojnë fëmijët në shkollë. Më kupton për çfarë ndodh në këtë vend? Pra ti e çon fëmijën në shkollë dhe mund të vdes nga suvaja sepse dikush aty nuk ka respektuar kushtet teknike. Se dikush aty ka marrë ca para për të bërë ndoshta një vilë atje ke komplekset e këtyre oligarkëve. Pra, kupton çka kosto të jashtëzakonshme ka dhe kur vjen këtu janë disa nga shkollat e dëmtuara. Po pata lexova në media, nuk e kam verifikuar vetë që edhe spitalet janë dëmtuar. Pra, do të thënë ndërtesa publike ku qytetari nuk mund të zgjedh të shkojë apo jo. Shkon për të marrë një shërbim. Shkon për të marrë një shërbim, çon fëmijët në shkollë apo shkon në spital, dhe ndërkohë ti mund të vdesësh aty sepse dikush ka vjedhë ose dikush nuk ka bërë punën e vet për të inspektuar këtë godin. Ndodhi në zonën e plazhit. Fatmirësisht nuk ishte gjatë pikut të sezonit. Po sigurisht që ndodh ky tërmet gjatë sezonit. Sa turist shqiptarë duhet të kishin vdekur aty. Po kupton pra ku jemi? Dhe në këtë moment duhet të kishim një reflektim të thellë që si arritëm deri në këtë pikë dhe si mund dalim nga këtu. Çfarë shohim? Shohim spektakël. Spektakël të Ramës, spektakël të Velijas, do të thënë, a i kishë shkuar të Rama me Velijan, pra kryeministri me kryetarën e bashkisë, kishë shkuar të shpia të kujtë që kishte të vdekur, pra ata ishë në zi, dhe mera ku mëj ma dhe kryeministrit ishte pësës është lyu shkala. E i thoshtë ati, din 4 mjesin për lyu shkala, kupton për e ku jemi, qarë nivelli jemi këtu? Pra, një fasad totale. Tjetra, aty mungonin mjetet bazë, erdhën gjitha nga jashtë, qente erdhën nga jashtë, kapelet, e gjitha gjërat.
Ama droni nuk mungonte. Shikoni, keni filmime të vazhdueshme me dron, se si duke nga lartë, sepse gjithë investimin në këtë vend është propagandë. Imazh, propagandë, si të rrisi imazhin e kryetarit, si tani delte si shpëtimtar atje që lehtëson dhimbjen e njerëzve, pa një moment reflektimi, pa një përgatitje për, për raste të tilla dhe pa përgjegjësi ligjore. Për shembull, prishja e godinave që po ndodh aktualisht është vepër penale në vetë, sepse aty duhet dhe më pyetë për prokurorin. Prokuroria duhet të mbledh provat. Nuk mund të shkatrojë ato. S'mund të shkatrosh pa mbledhur prokuroria provat. Që prapë edhe prokuroria ka qenë shumë e vonuar. Pra kur ndodh një aksident në rrugë, Po mbledhen provat më një herë, bllokohet rruga, mbledhen provat. Nuk mund të thotë prokuroria, unë do vazhdoj pas një javë, është këtë hënën. Pastrojmë një rrugën që të kalojnë njerëzit, pastaj vëmin. E lajmë mirë atë, heqim makinën, e djegim makinën, pastaj inspektojmë se kush ka bërë vrasjen. Pra këto janë probleme, do të thënë, unë nuk e di a mund të ketë krizë më të madhe se sa kjo. Dhe unë dyshoj që qytetarët tashmë janë ndjehen sigurt në shtëpitë. Unë nuk ndihem i sigurt në shtëpinë time. Dhe pse nuk ndihemi të sigurt ne? Sepse nuk i besojmë mështetit. Pse nuk i besojmë mështetit? Sepse këta kanë një minimum përgjegjësie ligjore, përgjegjësie politike, po dhe përgjegjësie sociale drejqemore. Më bëri përshtypje një koment që kishte bërë një nga profesoresit tuaj, Panon Soku, i cili bënte një analizë financiare, dhe ajo që më vrau më shumë syrin në morin e gjyrave që kishte bërë, ishte që na mungon një qen, që kishte dhe Kosova dhe vendet të tjera në isonë, por ndërkohë nuk na mungojnë 10 njerëz të punësuar në departamentet e imazhit në institucione shtetërore të cilët japin një. Po sepse pra duhet me pa prioritet dhe qeveris. Pra prioriteti i qeveris është imazhi i kryetarit. Pra për sa kohë kryetari del mirë në televizor, kupton propagandë, është në rregull. Edhe pse kjo propagandë vjen me koston e jetës njerëzve. Tani shih një gjë, është interesante. Ai pra, qeveria është e papërgatitur për një situatë, nuk ka para amnjan, sepse e kanë harxhuar fonde emergjencës, që tregon papërgjegjshmërinë vete. Në vend që të anulloj koncesione, të anulloj PPP-t. Është gjithë anullimi koncesioneve? Patjetër, mos sepse vetëm me atë rrugën Milot Baldren. Nuk mund të ndërpresim shërbimet, ka thënë Rama. Po tani një nga shërbimet që nuk ndërpret dot Rama është një që ne kemi denoncuar tek thurja, që është dezinfektimi i këtyre mjeteve spitalore. Tani, spitalet i kanë, pra ne kemi nxjerrë në tek thurje, një mjek Artan Koni që është pjesë e listës thurje e ka denoncuar si dëshmitar i kësaj situate, që spitalet i kanë autoklavet e tyre aty. Dhe nuk i pra, përdorin? Jo, janë detyruar që të mos t'i përdorin dhe t'i qojnë tek kjo PPP-ja. Tani miliona euro shpenzohen për një shërbim që spitali e bën vetë, s'ka nevojë. Tani çfarë shërbimi do i mungon të qytetarëve këtu? Nuk dezinfektoheshin deri para 2-3 vjet, çfarë bënin? Do të thonë përdornin të njëjtën bisturi për 2-3 operacione? Jo. Pra, pjesa më e madhe e PPP që janë dhënë janë shërbime pa nevojshme. Pjesa tjetër janë abuzime, tani për një segment rrugor aty 240 milionë euro, do të thonë janë abuzime, lajthitje që nuk i gjen në asnjë, do të thonë me çmime të tilla nuk i gjen as vende më të pasura të botës. Pra, sikur kishte minimumin e përgjegjësisë, do të kishte anulluar një nga këto koncesione dhe të zgjidhte këtë punë. Jo, koncesionet qëndrojnë atje, ndërkohë ju merr para administratës publike, ju merr me detyrim, ju merr para qytetarëve, del ministri, del kryetari i bashkisë, del kryeministri, thotë s'du më tash ushqime, po na jepni lekë, më kupton? Se çfarë derëgje kanë katandis këta shtetin? Pra, unë mendoj që krizë më të madhe ose më të qartë të kësaj politike 30 vjeçare që është bërë këtu, unë nuk mund ta shoh. Ose e kishim krizën aty në Audesh, tërmeti për ta parë akoma edhe më qartë se sa nxorin sipërfaqe. Pra, do të thonë nëse ka një tërmet politik këtu, është tërmeti i imazhit propagandës politike që këta kanë bërë, sidomos Rama. Kanë gjurë mira pallate edhe banesa të cilat janë të dëmtuara nga tërmeti. Kryeministri Edi Rama i ka bërë thirrje të gjithë ndërtuesve që të riparojnë dëmet në ato pallate të cilat ata kanë ndërtuar vetë, në të kundërt të shkojnë në burg 7 deri në 15 vite burg. Sa e mundur është një gjë e tillë? Mos harrojmë që në Shqipëri në këtë treg që ka funksionuar dhe ndoshta vazhdon ende, ka shumë nga ata të cilët ngrenë një kompani, ndërtojnë një pallat dhe më pas zhduken. Nuk pesa që është aty problemi, sepse kudo që të jenë do gjenden, ose... Por problemi është që e para i po e bën këtë me një VKM.
që në hierarkinë ligjore VKM-ja nuk mund të qëndrojë mbi kodin penal. E dyta, që mendoj që është më rëndësishme, është mentaliteti mafioz i kryeministrit. Pra, vetëm bosi i mafjes thotë që o bëj këtë që them unë, o unë të fus në burg. Pra, në qoftë se ai ka konstatuar që këta ndërtues kanë shkelur ligjin, duke vendosur jetën në rrezik, ata duhet domosdoshmërisht të ndiqen penalisht. Paguajnë, s'paguajnë para, kanë përgjegjësi ligjore, penale. Kjo është një pjesë. Pjesa tjetër, pastaj, rindërtimi, restaurimi, etj. Etj. Është përgjegjësi civile. Pra, ligji një përgjegjësinë penale me përgjegjësinë civile. Ti nuk mund t'i tregtosh këto, që, por i parove këtë, s'ka problem se je i përjashtuar nga përgjegjësia penale. Se shtetuar që, në qo se vret dikë, mjafton të paguash para të ke shtëpia ati, të riparosh problemet që kanë shtëpi, dhe s'ka problem je i lirë mund të shkosh në shtëpi. Jo, sepse në qo se një ndërtues ka ndërtuar pallate që rrezikojnë jetën e njerëzve, apo që kanë vrarë njerëz, ata kanë një rrezikshmëri shoqërore, për këtë arsye parashikohet në kodin penal një ndëshkim penal për këtë. Por kryeministri ndjen vetë aq komod sa e parë të flasë në emër të ligjit, flasë në emër prokurorisë dhe të bëjë tregtime të tilla. Pra, riparoni këtë, jeni të përjashtuar, s'keni përgjegjësi penale. Nuk riparuat këtë siç u them unë do ju fus në burg. Më kupton ku kemi arritur? Pra, se çfarë mendësie shtetformuese ka ky njeri? Unë nuk po them, nuk kam parë ndonjëherë, o nuk kam pasur ndonjëherë një trishtim dhe inat të mbledhur bashkë më shumë se sa kaq. Se ti kupton që këtu është më jeta vdekje. Pra ti kupton që disa njerëz që sot kanë vdekur, mund të ishin gjallë nëse ky vend do ishte qeverisur më mirë. Kaq. Dhe pse nuk qeveriset mirë ky që këta ndërtojnë 10-15 vila? Pra rrezikohet jeta e njerëzve, vdesin njerëz pafajshëm që këta ndërtojnë 10 vila. Kupton tani ti do të thonë, hajde mos u irritoni nga kjo ose hajde vazhdo dhe ha këto prallat e propagandës këtyre që tani ky po vjen aty dhe babai komet edhe po na shpëton. Kështu që unë mendoj që është një moment një reflektimi të thellë për të parë si do dalim nga këtu. Si do dalim? Tani ne kemi diskutuar edhe pak më parë. Unë nuk shoh mënyrë tjetër përveç se sa organizimi politik i vendit. Pra, ajo që shohun sot është që pavarësisht irritimit të madh që ne kemi ndaj Edi Ramës, ne nuk kemi asnjë mjet politik për t'u ushtruar presion. S'kemi çfarë, do presim derisa të vinë zgjedhjet. Ka hedhur idenë referendumit para se të ndodhte kjo tragjedi, kreu i shtetit. Po shumë mirë ka bërë që ka hedhur idenë, po nuk mjafton ideja. Pra referendumi sot është i penguar me ligj. Pra ne na duhet që të kemi një ligj që lejon referendumin. Dhe kjo është hapi i parë. Pra ne si qytetarë të kemi mundësi që të vendosim në mënyrë direkte, ta ushtrojmë suverenitetin tonë në mënyrë direkte. Një. E dyta, ne na duhet një kod zgjedhor që kur të vinë zgjedhjet, kemi mundësi të zgjedhim përfaqësuesit tanë në Këshill Bashkiak apo në parlament, që t'i ushtrojmë presion Ramës, Bashës, kushdo që t'jetë në pushtet nesër. Sot ne nuk e kemi këtë mundësi. Sot ne jemi detyruar o të votojmë për Edi Ramën, o të votojmë për Lulin Zibashë dhe ata të bëjnë çfarë duan pas. Edhe nëse ne nuk duam, mjafton të mos shkojmë votojmë. Dhe sot 60% e njerëzve nuk votojnë fare. Ne duhet të kemi mundësinë, ashtu si në Angli, që t'ia presim mandatin në mes deputetëve apo qeverisë kur bëjnë zullume të tilla. Ne na duhet kemi mundësi që të kemi një drejtësi të pavarur, që nuk mund të jetë e pavarur në momentin që të gjitha pushtetet në arkitekturën ligjore që janë ndërtuar në Shqipëri janë mbledhur në një dorë. E disa ndryshime të tjera që ne kemi para shpjeguar, sqaruar dhe hedhur tek karta 2020. Po thelbi është ne na duhet të fuqizojmë qytetarin. Qytetari sot është i dobët. Do ne vetëm mund të klithim, ja siç po e bëjmë ndoshta këtu, apo të shkojnë si qytetarë atij që i lutën Edi Ramës na riparosh shtëpinë. E kupton? Ndërkohë që ai nuk është pronar i Shqipërisë. Ai duhet të jetë një njerëz administrator i pasurisë tonë përbashkët. Arkitektura ligjore ka kthyer atë pronar dhe ne në njerëz që e shohim atë drejt syrit ose shpresojmë të vinë një diktator tjetër. Pra të vinë një autokrat tjetër që të jetë pak më i mirë sa ky, po me këto kushte do kalim nga autokratin autokrat. Pra do të krijojmë një të tillë. Do të vazhdoni me kartën 2020 pasi të kalojë situata? Patjetër, ne kemi nisur një tur kombëtar për diskutuar për idet politike, për të ngjallur shpresën. Si duken qytetarët gjatë turit? Entuziast, absolutisht. Entuziast dhe ti kupton që unë mendoja që isha optimist. Në fakt unë kam qenë shumë pesimist. Pra kam qenë më pesimist se realiteti është. Qytetarët duan të dalin nga ky makth ku kemi hyrë. Dhe e shohin që këtu Shqipëria nuk ka probleme politike, në kuptimin nuk ka probleme burimesh natyrore, Shqipëria nuk është një vend i varfër nga pamja natyrore, nuk ka probleme me pozicion gjeografik,
nuk ka probleme burimet njerëzore, ka vetëm probleme me mënyrën se si organizohet politikisht. Po. Megjithatë ne turim e kemi ndërprer kur ndodhi tragjedia, dhe të gjithë jemi fokusuar në ditët e para kemi shkuar për të ofruar ndihmë aty ku na ka lejuar si vullnetar për tek rënojat ku ka pasur ende qytetar. Më një herë më pas kemi mbledhur, kemi grumbulluar ndihmë duke bashkëpunuar me organizata të tjera, fondacione që merren me këtë punë, siç është për shemb Fundjava Ndryshe, patëm ngritur tek përpara ke qendra sheshin e Tereza, patëm ngritur një qendër ku qytetarët sillnin ndihmën e tyre. I kërkuam qytetarëve të tjerë cilnin mjetet e tyre transportit, i çuam në Durrës, i çuam në Thuman, aty i shpërndam, ja shpërndam qytetarëve ushqime, batanie. Mbas 2-3 ditëve që u përpoqëm të merreshim me këtë çështje, pra të zgjidhim problemin e emergjencës në këtë dimension, kemi një javë që punojmë për strehimin e këtyre qytetarëve, po lidhim, supozojmë asgjë thjesht, lidhim qytetarët që kanë nevojë, që kanë ngelur me ata pas tre, të cilët i ofrojnë. Me ata që janë të gatshëm që të ofrojnë streh, pra po i lidhim me njëri tjetrin. Për këtë arsye kemi ndërprer turin. Po do të them dy gjëra këtu pa marrë shumë kohë. E para, aty kam parë pra nivelet e ç'organizimit qytetror edhe në mënyrën e administrimit të post-krizës. Pra qytetarët në një situatë jashtëzakonshme. Qytetarët të mbledhur atje ishin pa ushqime, pa batanie, fëmijët që dridheshin, dhe kur kemi shkuar, domethënë mënyra se si u menaxhua atje nga shtabi i emergjencave civile apo nga kryetaria e bashkisë ishte skandaloze. Që prapë ishte një pjesë tjetër e trishtimi. Tendenca e tyre në vend që të ndihmonin qytetarët, po që t'i magazinonin ndihmat, ishte kriminale. Që është prapë tjetër një nivel trishtimi. Dhe ti kupton se çfarë elite të bjerrur moralisht të ke. Ndërkohë paralelisht ke një popull të jashtëzakonshëm, Do të thënë solidariteti njerëzor në këtë javë ka qenë jashtëzakonshëm. Ti shikoje njerëz të varfër, pensionist, njerëz se ti e di që për ata ishte kosto shumë e madhe, sillen ushqime, sillen batanie, vinin me mjetet e tyre transporti, kanë gjithë ditën aty me mjetet e veta që i transportojnë atje, njerëz që ofrojnë strehim për qytetarët që vinë tre ke shtëpia e tyre apo ke biznesi i tyre. Dhe ti kupton një kontrast jashtëzakonshëm midis popullit dhe elitës politike. Pra, ndërkohë që elita politike nuk mund të shkojë më poshtë në nivelin moral, ndoshta edhe intelektual, po dhe pahafësisë profesionale, populli ka treguar një dinjitet jashtëzakonshëm. Dhe këto tendenca për thënë që zbëhen shqiptarët, zbëhemi në shqiptarët, zbëhet Shqipëria me shqiptarët, ti kupton që fakt burojnë nga klasa politike që përpiqet të delegjitimojë popullin dhe ta projektoj pafsinë dhe korrupsion e vetë moral tek pjesa tjetër e popullit. Ishte shumë knesi që ishte të mëngjes me mua në 7:05, orë një ditë sa më të mbarë dhe ndoshta në vijim pas të kaloj dhe kjo situata mund të rikthehemi sërish në diskutimet e kartës 2020.